I bashkë kanë gjeti vallës shqiptare emrin e saj Liliana Cingu në krah të legjendave fluturuese të skenës sonë. Mjeshtre e madhe, solistja mbretëreshe e ansamblit të këngëve dhe valleve popullore, u shua mbrëmjen e kësaj të hëne në moshën 73 vjeçare, pas betejës me një sëmundje të rëndë. Javën e fundi, gjendja e valltares së Shtojzu Valle u përkeqësua dhe fatkesish kaloi në gjendje kome, e derisa zemra saj pushoi së rahuri, e ndërsa emri saj do të mbetet i skalitur në historinë e valles shqipe. Mbi 200 valle të kërcyera prej saj, për Liliana Cingun u nis të flitej që në adoleshencë si një talent i rrallë. U angazhua që në moshën 12 vjeçare në pallatin e pionerëve, ndërsa në moshën 16 vjeçare ajo u rendit mes profesionistëve në ansambël. Besim Zek thie Zoica Hoxha ishin ndër të parët që e inspiruan, e më pas ndan skenën me të. Ndër daljet e fundit në skenë veçonte recitalin e fundit me të madhin e Recep Çelikun dhe artistet e tjerë 13 vjet më parë. Liliana Cingu përshkroi të gjithë shqiptarinë në valle, nga festë të madhe ka sot Shqipëria, Komitetet e Lirisë, Oshëtima e Maleve, Dasma e Rugovës, ndërkërcimet e saj më të adhuruara ishte luftëtarët e Lirisë, me herojnë Azem Galica dhe Shotë Galica. Gjatë trazirave në Shqipëri në vitin 1997, Cingu u zhvendos për disa vjet në Kanada, por edhe jashtë vendit, gjithashtu u angazhua me valle në Amerikë. Ajo çoi bukurinë e valles shqipe duke punuar me të rinj të talentuar. E konsideruar si perëndesha e valleve, Cingu ishte gjithashtu një zë kritik për investimin e nevojshëm tek artistët e ansamblit, me shqetësimin që të përçohej tradita e vendit ton dhe angazhimin për të trashëguar brezave vallen e bukur shqipe. Krerët e shtetit dhe të politikës së shprehin ngushëllimet për ndarjen nga jeta të Liliana Cingut, ndërsa kryeministri Edi Rama shkroi se me ikjen e saj Lili las brazët fronin e mbretëreshës së vallës shqiptare.